Yo-ness! Shikos të ndëruar me mrava, mirë se vetë në të bazin tonë, kuleta. Kuk ti të shmi prezentu më zafet? Lutem, dje arë këtu në të bazin kuleta dhe sa maqetësi. Ku me kundëson me të me përësi moderatorit? Lutem, se... Po lepe me lutem. Lutem, qëtësi, qëtësi. Po ma piti ujë, në ati sa përgjëve, quri barna. Që më bëni këtë ujë? Quri barna! Tërpritë të misionin vesh për d***e. Që jemi të bote, po atash me... Po që ku bohë më s'ma prukë të në debat, atash më s'ma verë të në debat. Atash i rrugë me ato. Edhe pak, edhe pak. Erdhëm në... O kërë të beqë e rrugë me to. Denizim i tash debatit. Pandiri që një ardë, pandiri që një ardë. I vazhdojmë me tutje në debatin ku Leta. Kërë të ekspert për gjitha lamin. Unë jam ekspert i gjitha lamin dhe. Si do mos një ekspert i arë zakonqën për diasporën. Një përshëndetje shkurt. Përshëndetje shkurt. E kena ekspertin këtu dashnijës. Që të një muqit, ka të rëtë gjenozën muqë këtë të shesht. Jo, falemderë për pesën. Falemderë që një arë. Por do me pyqen. Shumë që një gujnë. Vazhdojmë me këshiltarin për gjitha lamit. Mirë mërë, mirë të këni ardhë. Këke, që ta në mirë. Këshiltarin. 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 Që shkjaru. Sa ne, po të ardhë. Mëso, të jenë dhe pa. Por shka po të pak mujë. Falem derit për ftesën. Vazhdojmë me tutje me ekspertin e gjitha lamive. Më shkëshu që këmese, po të shive në pak të. Me ekspertin e gjitha në mire, në Roma, mirë se keni arë. Shëtëtar, familje mba, kanë zëmë që. Ej, kanë zëmë që. Më së përgjithë që të përgjithë. Unë së përgjithë. Edhe e kemë edhe një këshiltar shumë i rëndësishëm që i sensë dhe dhe për që. Më së kesh palidhe. Po dhe dy fjanë. Fajmë dhe dhe për që. Vazhdojmë me pytjet. Nga eksperti i kurbeqarve. Mirë se ke orë dhe njerë. Mirë se i gjeta. Përndet. Kanë që shumë miliona euro kur veqartë, si jenë kursy, tashtë si dvinë në Kosovë, në venmi prit mirë, me një renë kartonin e gjelë për venmi a bo folë, na jepojna 50 euro. Si dvinë Kosovë, qmime tjenë një euro, jepojna 5 euro. Vitë që është ti kur vejtje, njëre vejtës me oj zvitën e sa jo. Oj zvitën e... Ekspert, panderit, shumë panderit. Ta është eksperti shumë i rëndësishëm që ka ardhë, por në një këtë ndekësjanje për dashni. Qa po të me të regu për dashni? Unë po të pëthë tyje. Por dhe qa po të me të regu për dashni? Po ka të në si në kanë lidhje të në herë, si në tash. Qysh? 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 Në ndërrua shikus të ndërrua nojzi! Të regala t'i shka për dashni. Porna, shka për dashni. Se ti shumë ke posë femë në deritarë. E gjitha to që i ke posë, a ke posë dashni në erë? Qysh më në erë? Po femën a ke posë dhe vlo? Po e qysh më në erë ku posë femën? A ke posë në erë femën, e i koni martu më, e ndohë në erë, pse e në gjohë? Shka qysh e në konë lidhët? Qysh? A pe dinë qysh? Vazhdojmë me tutje. Eksperti i gjitha lamive. Kanë zona diçka për shka. Shka shuni ve shuni. Aja vo në pytje. Mish pak, halo pytje. Tona? Pytje janë, shka ta mërmenja për dy ekspert që jasë njën i zdinë sen. Më su për gjithë. Më bëja si.
Pyetja ke, përgjigje s'ka falënderit, shumë, shumë falënderit. Vazhdojmë me tutje, me ekspertin e gurbetit. Shumë mirë për kartonin e gjelbërt. Shumë, shumë mirë. Shumë mirë. Ka të dëna dika për Suedijen se ky kësi këshiltonë. Si pas debatët me hershme nuk jam fajtuar me ty si një fatë. Po, Suedija, si... A bide e një se këmë të këtë fajtuar. Shumë i zhvillun me një popullësi 10 milionëshe, ku temperatura ma mollë është kontrolat. Na po plasëmi për gurbeqartë atë që gjilë. Po, Suedi, si pas informacionë, bi 30 mil gurbeqartë jetë. Ku më bre? Suedi. A shumë i televizorën të në i pës jetojnë në Suedi. Falënderit shumë ekspert i lot. Vazhdojmë me pyetjet me tutje me ekspertin e gjitha lamive. Fillojmë nga sporti. Sa mendon ti për trenerin që është aku në Kosovës? Kush është trener? Albert Bonjoko? Senjof. Që më të ekspertin? Këti sanë pëdike. Këti sanë. Jo, vazhdoj me tutje se... Erë pytja! Nga Arizona e Jugut në kërëtimorën King. Nëse e ti bën pytje. Nga Amerika. Nga Amerika. Po, shka... Pyt. Shka menon, po dhëtë për të bileta që po dhëtë shumë shtrejt. Kosovë, Gjermëni, Austri, Australi. Se përshëndes në stratalimin, ju uroj një përshim verës të këndshëm. Shka në shtrejt, fëm? Ha? Se... Shumë njështër? Shumë njërës po vine, po shkojnë. Ma mirë morënë një aeroplan privat vete. Se ta putin biletën sa dojnë? Po, sa dojnë. A vallë, kërështë. A këni në e pytje të lopë? A këni në e pytje të lopë, në e kërështë? Ne. Se e dem në e pytje. Ja s'ka pytje. A manë! Unë e për ja bëj një pytje këti në ndërë. Ekspertit dëshnjësën? Shepatem, jo kështë mëre. Kë, ekspertit dëshnjësën? Po dhe ekspertit për dëshnjës. A është... Shtu shonjë. A është e vërtet? Dëshuri janë shikimin e parë. Misat dashurive dhe dhe sotit janë duke u bërë në qatë dhe ju në shikim të parë. Po e tash shtrojt pytja në qatën e parë. Na e vëqno? A e misat dashurive në qatë parë? Në po pytjën e lo. Falënderi që një ardë. Falënderi. I shodha shtë një kur të vini se shumë një kanë që ka lafë. Falënderi që më shkësi. Yo, yes! So, Dive Family, can I win a challenge? Bash me Kate Pjestar, Dega Prishtin, Dega Shtime, Dega Slakov, Dega Cire Podrim, Minster, gjithë ka botës, edhe përshëndes me Tony Haj. Haj! I kena 9 numra, se jena 9 vetë, kena me bërë challenge. Përseri me nuksa, kujna i bje x-i, jenë 2x-a të 9 numra, jenë 7 okeja, kështu që kujna i bje x-i, ka ma ongër nuks. Ose qënë e? Kështu tonë 3, e qënë në kej. 1, 2, 3. Okej! Okej. Okej. Okej, ishtë pijtë! Po e ti, po e ti, ato që i bje! Gjithë në këmë ndërru një rrugë! Lesh, heqë! Ka më bëllë bëllë gotë i kotë! Unë e këmë provu... Së pas ka lesh, heqë! Nuk pëtë dhemë ka e, mëse favorit e shpia e shpia! Valentinu kjo gjoni! Ja, pa bila e bine e! Karton! Shmen, shmen! Po jo dhe se së gjitë që rinë, se të piqo vejku. Pjana, pjana. Po jo pa së gjitë, sa që orë besha që hejtë. Po ka dole se ti qërët e orë kërë që hejtë. Oj, ke
imaš me! Vate, vate! Ja, ja, s kogam gjim mi je, ja. Kje cogam gjim? Ja, ja, ja. Ela nja, ela nja. Pati mi tita. O, ti imaš pes... Da, ne, ja. Kom, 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 kom